i biti posvećen očuvanju Kosova i Metohije unutar Republike Srbije. U betua se dotaruajnë Kosovën branda Sërbis. Kështuve praj qeveriare në Beograd që do të udheq Miloš Vučević deri tani minister i mbrojtjes. Përbërja ekzekutivit të ri të Sërbis u votua në ditën e dytë të debatit parlamentar dhe u zgjodh me 152 vota për, 61 kundër e asnjë abstinim. Përpas me qëndrimin anti-republikës së Kosovës, qeveria e re serbe veçohet edhe me përzgjedhjen e bërë për ministra e zëvendës kryeministra. Një kësi pozite do të mban Aleksandar Vulin, person në listën e zezë amerikane dhe i cili po sipas informacioneve nga Washingtoni, u shkarkua nga posti i shefit të BIA-s për shkak të sulmit paramilitar në Banjskë të Zveçanit në 24 shtator 2023, ku u vra rreshteri policisë kosovare Afrim Bunjaku. Kurse ministër pa portofol në Beograd do të jetë një i sankcionuar tjetër i Amerikës, rusofil i përbetuar Nenad Popović. Shefi diplomacisë u bë Marko Gjurić, person të cilin policia kosovare në mars të 2018-ës e arrestoi në Mitrovicë e pastaj e dëpërtoi për në Serbi, kjo pasi që ai kishte hyrë ilegalisht në tokën e Republikës që shteti i tij nuk e pranon. Në përmal e ilegalisht në Kosovë, pretendon se hyri në dhjetor 2023 edhe Ministri e Re e Serbis për Familje dhe Demografi, Ilica Gjurjević Stamenkovski. Për shkak se në përbërin e re ka 2 zyrtar të sankcionuar nga SBA-t, Departamenti Amerikan i Shtetit u shprej zgënjur ndaj Beogradit. Ndërka shtajnëtë nga Bashkimi Evropian tha se do bashkëpunojnë me qeverinë e re serbe. Por ata sollën në vëmendjeve primet e deklaratat e Vullinit që si pas Unionit janë në kundërshtim me përcaktimin strategjik të Serbisë, enkas kur bëhet fjalë për obligimet që kanë të bëjnë me procesin antarësimit dhe lidhjet kundërproduktive me regjimin rusë.